Tha nga doktoresha Albana në spitalin COVID-1 të Tiranës, ndodhën të shtruar 9 pacientë, cilët kanë këto karakteristika. Gjendja e tyre e përgjithshme është e kënaqshme, pavarësisht se ka diferenca nga rast në rast. Vazhdon po ajo situatë epidemiologjike e këtyre rasteve të shtruar. Nuk janë pacientë që janë vaksinuar më parë apo kanë kaluar smundjen. E përjashtim të një rasti, i cili ka bërë vetëm një vaksin dhe atë e ka ndërprerë, nuk ka vazhduar të bëjë dozën e dytë të vaksinës. Mosha e smurve vazhdon të jetë pak a shumë ajo që ka qenë edhe 2-3 javët e fundit, mbi 69 deri në 72 vjeç. Situata gjithsesi në përgjithësi është e mirë, nuk kemi pasur edhe javës që kaloi raste shumë të rënda që quhen kritike, nuk ka pasur vdekje, kështu që mund të themi që pavarësisht se situata e shtimeve dhe e gjendjes spital reflekton këtë prirje që po ndodh këto 2-3 javë të fundit të shtimit të rasteve, reflektohet kjo, por nuk reflektohet me format e rënda, format dhe kiprusht. Faleminderit profesor. Atëherë siç u bë qartë edhe nga